Qa po na gatuan? Qa e duke gatuar? Po gatuajmë pilaf. Pilaf. Pilaf me oriz. Pilaf në tigan dhe në qa është kjo? Oxhak. Në oxhak. Na heq vastin me këto oxhak. E? Na heq vast me oxhakun. Qa është kjo? Ma në të njerëzit të qesh që pa pa vija kështu. Gatua ka me oxhak kjo. Kjo është gjëja më e bukur me të gjithë tu kemi ngrënë. Ashtu pore. Po. Për të ngrënë e di vetë ne. Sa ka gatuar. Ka gatuar aja jamake. Kjo, ë? Ma jep mua tha Miri, tha, shkollë një dite. Kush tha? Ai mësuesi. Ke një jamake të vogël, ti më tha mua, ma jep mua, o, se shumë që do të jamake në? Më vinë sa kontrollo mua, tha, i do në hekurishte kështu. Jo, tha, shumë nuk kam si fasule. E ti nuk i kthejnë, tha, ai me një vend tjetër, e nuk kthejnë ato, tha, shumë kthejnë fasulet unë. Po për çfarë do ndë jamakën? Vinin ta kontrolla për hekurishtet, për mësuesit, e ka ta kalomajt. Dio, se për çfarë donte, i ka drejtin. Do të mësonin, të mësonin jamak, ata kalamajt qa është jamakja? Pa di unë se gjyshe e bëjnë. Domethënë për gjithë ju që se dini qa është jamake. Jamake në zonën këtu ku jemi ne tani quhet kjo gjëja këtu që bëhen fasulet, e kanë nxjerrë ca fasule të shijshme. Shi, shi si janë. Fasule, jo shaka. Po pse mike? Qa do marrësh? Jemi duke gatuar pilaf. Jemi duke gatuar pilaf. Oriz, pilaf, oriz. Ja. Ja. Sa vite ka që janë bërë këto shtëpijet këtu? Shtëpijet kanë janë bërë që në 70. Që në 70? Shtëpitë e mia më thonë. Po. Në 70. Këto janë bërë në 71, 72. Janë më shumë prapa. Dhe që atëherë rrojnë akoma, nuk kanë asnjë problem. Ka nevojë për restaurime, por Ka, në nevojë ka, më do po, që të bësh? ky modeli i këtyre shtëpive si quhet? Janë Elbasan që këta. Ti vetë ke punuar, ku ke punuar, me çfarë e marrë në jetën tënde? Sa që individ, punonim, individ, arat. Pastaj u bë kooperativ, punonim kooperativ, me kalimin e kohës, skuadër komandante, masja tokën, Masje të tokën. brigatës, sa he ka e që qakotkë, Ha. të brigatës, të brigatës. Këto duar e këto kemë. Po sa i mbanja mend, pa shkres i mbanja mend. Vetë keni bërë shkollë? Kam bërë 4 klasë. 4 klasë shkollë. Do me 4 klasë shkollë ti bëje rolin e topografit, le të themi, ose të atyre që masin Pastaj me kalimin e kohës, hyra në kuzhinë, në kuzhinë. Po. E bën fasulet kaq të mira. Dhe ra shtatzane në Didin, mora lejnë, kur mbarova lejnë, më thanë hajde prapë në kuzhinë. Unë nuk vajta. Se merja më shumë të punonja tutje në brigatë. Ah, merja më shumë lek po të punoja në brigatë. 35 ditë ishte në kuzhina. Unë merja 35 ditë. Pastaj, në qik mosha, në qik ktheva dhe kranun një vit. E nxora kran këtu. Sa vite punove në kuzhinë punove pastaj? Punova, punova 4 vjet këtu. 4 Prap, vjet. prap. Kuzhiniere apo? Kuzhiniere, gatuanja këtu. Pun. Në çfarë viti bëhet fjalë? Kur jemi prishur ne di unë kur u prish sistemi? Kur u prish sistemi? Në kuzhinë t'isha unë atëherë. Kur u prish sistemi? Kështu janë punët. Pra jemi duke parë se si përgatitet pilafi dhe fasulet në Se s'di njerëzit be. Nuk bën aq më ato erë zati e bam e bam pishtia jo. Ditë për ditë një avaz. Kurse ne këtu hajmë pilafin pa erëza, pa ma del. Pa erëza nuk do. Me çfarë është ai lëngu që ke do ti brenda? Përveç ujit. Po, lëng pula ire. Na jo duhet ta bëj. Pulën. E. Na jo pa e benjo, na lëngu i pulës, ashtu se benjo. Pse nuk bëhet pa lëng pule? Po bëhet, po se ka haq shijen. Nuk hahet është. Ne edhe nga qyteti e bëjmë me ujë edhe me me oriz. Po, po, çfarë bësh? Edhe me krip. Domethënë ti këtu vetëm harxhon dru, kurse kështu korende gjë i arre. Jo, jo, jo. Eri ky ky është lezet. Po mirë, po. Kush vuan ha qimet bëj zjarr. Dhe nuk zë jamakja për shembull, po ta veç atje në të. S'e zë shisha. S'merr temperaturë. E, s'e zë shisha. Pastaj e është javash me të ajta entë. Po mirë. Zjarrin këtu. Zjarrin. Kam mirë se që gjella këtu. Oj, oj. Po kjo, kjo gjëja këtu ngjit, kjo jamaku? E? Qysh ngjit? Ngjit nga poshtë? Jo, fasulet e tje. Pa. Jo, e ku gatuan gjellë. Vetëm fasule gatuan këtu ti? Fasule gatuan. Fasule. Ça do gatuan gjë tjetër aty unë? Po tani ça do bësh? Ja do ta vë aty unë, ti. Ah. Do ta vë aty unë. Dhe këta do mbaj për bishti unë po. Po bëhet me gjithë të, po nuk e vë të ziejë aty. Unë po jo, po jam dhe jetë. Mhm. Çfarë bëna? Ja, kështu. U bë që punë. U bë. U bë që punë. E pas na tregove se si e përgatite pilafin. Ja, Këtu te kjo. Ha, mbaro çka ke andej edhe na na trego pastaj hap pas hapi se si bëhet pilafi këtu te te zjarri. E thamë ne. E verduam, o që mbajt, e verduam. Po nuk dëgjoj andej larg, se s'dëgjon kjo. Da, dhe se mëtohet, më. Da, o që më pin këmbët. Po më përpara si rrinin njerëzit kështu këmbëkryq, unë s'rri kam dot. Edhe rrinin thotë edhe pinin raki. Po rrinin edhe me. Bëm kooperativë, mëson, ku dinin njerëzit punonin? Kooperativa na mësojnë. Pra ti e nis më shumë nga faza që më përpara njerëzit vinin nga padituria dhe në kohën e Enver Hoxhës filluan që të mësonin. Po mësuan. Ndërsa Po Berisha pastaj ça bëri? Berisha i bëri tëra. Të mirat. Të mirat. Pa drita na linte. Qelbsin frigoriferat bashin. Kullonin fund. E, pse? Për të vrarë, vrau, sa ai e di atje, qofshin larg nga nga ka vrarë. Po pse ti thua që Enver Hoxha nuk vrau? Vrau, po them ore. Enveri. Enveri. Po vrau ata që bënin faj. Ah. Që ishin kriminela. Kadri Hazbinë e kishte pikë të dobët, ai Kadri Hazbi kishte qenë kulak i tmerrshëm. Enveri. I Enverit ishte me Enverin, po merrte me Jugosllavin edhe me Bashkimin Sovjetik. Spiun. Spiun, numri një spiun Kadri Hazbiu. Derisa kishte vrarë, më duket se veten kishte vrarë. E pa që e rrethuan edhe.